Marrëdhënia e Eros Grezdës dhe Aistela Bazit ka bërë që futbollistit krijojë një lidhje të ngushtë edhe me aktorin e njohur turk Tolgahan, njëkohësisht dhe partneri i Almeda Bazit, kushërirës së Aistel. Që në fillim të marrëdhënies së futbollistit me modelen, Tolgahan dau një foto në Instagram ku e cilësonte Erosin si vëllain e tij. Për të njohur të gjitha videot që ne publikojmë, ju lutem subscribe. Nëse vërtet i pëlqeni, like dhe mund të shprehni mendimin tuaj në koment. Së fundmi, edhe Grezda ka treguar se e mbështet aktorin turk. Ai ka ndarë një video në Insta Story të shkëputur në një nga serialet që Tolgahan luan në Turqi. E po marrëdhënie mjaft e bukur kjo e krijuar midis dhëndurve të familjes Abazi.